Ne, kjo ishte një mbledhje, e cila unë mendoj që më shumë se sa iniciative kryeministit Shqipërisë ishte një lobim shumë i madh ndërkombëtar, sepse në atë kohë nuk është se ishte Tirana kaq e fuqishme sa ti mblidhte, që të jemi të sinqertë tani. Pra, aty u bë një zoti Galdini përmendi, u bë një super revansh për të heqë Grevski na pushteti, ku ishte Bashkimi Evropian, ishte Ambasada Amerikane të përfshirë. Ishte perëndimi i qartë. Ishte perëndimi shumë i qartë që nuk donte që Maqedonia të ikte në krahun tani ku po shkon tani. Dhe, por, në një farë mënyre, si thosh, i ngeli dhuratë dhe emri marveshës Tiranës. Dhe, në një farë mënyre, unë nuk mendoj që gaboj, sepse në parim Maqedonia e Veriut ndroi emrin, u antarësu NATO, pra rajoni është më i sigurt e tjerë, por është një element që përdoret sot në Mickoski nëpër mitingjet e veta për të mobilizuar votuesit e tij, dhe është një element që nuk e di se sa mirë do sillte. Pra një aktivizëm i zotit Rama në këtë fazë nuk e di se sa, në mënyrë të drejtë për drejtë për Maqedoninë e Veriut, nuk e di se sa mirë do sillte për tensionin. Kurti ku gaboi sipas teje, Kola? Për mendimin tim në të gjithçka. Domethënë ai unë nuk e kam kuptuar kur këtë sport më shku me marr pjesë në përzgjedhje në vendet. Njëjtën gjë është në Malzi, njëjtën gjë në Shqipëri, njëjtën gjë në Maqedoninë e Veriut. Problemi është që në Shqipëri gjithsesi jemi prap gjithë shqiptarë, më kupton? Pra, ka një problem moral, po nuk tronditen themelet etnike të organizimit shtetëror. Kurse ajo çfarë bëri në Maqedoninë e Veriut, është për mendimin tim, dhe unë e them tro çfarë, është dhënia e 5-6 mandateve më shumë VMRO-s që i bën sot shqiptarët të parëndësishëm. Galdini. Shikoj çka ka ndodhur për shkakun. Sepse Maqedonia faktikisht është një vend që ka një lloj skizofrenie politike. Që do thotë se jo gjithë e din realitetin. Ta themi më thjesht prap, për publikun shqiptar. Do ta shpjegoj prap. Maqedonia post Jugosllavi është Maqedonia që ka themelues Kiro Gligorovin, që është dhe lideri i parë i LSDM-s. Dhe mbas Kiro Gligorovit erdhi Cervenkovski. LSDM-ja ishte një parti e majtë ish antare Partisë Socialiste të Jugosllavisë, e cila mbante si përfaqësueshmëri faktikisht rrymat pro-serbe në Maqedoninë e Veriut, dhe gjatë periudhës Gligorov-Cervenkovski, segregacioni dhe anti-shqiptarizma kanë qenë moneda kryesore politike. Ndërhyrja e Tiranës dhe faktikisht ndërhyrja brutale e Sali Berishës për të përçarë Partinë për Prosperitet Demokratik të asaj kohë, të Abdurrahman Halitit dhe krijimin e PDSH-s, ku falemderit Zotit aty erdhi një personalitet në krye si Arben Xhaferi, i cili pastaj e përmbysi situatën, solli një realitet tjetër politik ku shqiptarët u bën edhe më të zhdërvjedhur politikisht. Por mos harroni që në 2001-shin lufta ka ndodhur kur president ka qenë Cervenkovski dhe kryeministër ka qenë Ljubshes Gjergjevski. Shikoni pak çfarë kompozimi elektoral ka qenë në atë kohë. Se është interesante si janë përmbysur gjërat. Cervenkovski përfaqësonte pjesën pro-serbe të politikës maqedonase. Pra ishte anti-shqiptare, pastër. Ndërsa VMRO-DPMNE-ja përfaqësonte pjesën pro-bulgare. Dhe ata ishin miqësor me shqiptarët. Lufta solli marrëveshjen e Orit dhe ka qenë një vullnet i qeverisë së Ljubit Gjergjevskit për ta sjellë marveshjen e Orit. Jo, më falni, ishte Boris Trajkovski, por LSDM-ja drejtoi nga Cervenkovski në atë kohë. Ishte Boris Trajkovski